flasim pak tani për rastin e Cendes kudet të kastratit. The first where I'd like to start is Në fillim do doja të fillojmë me këtë pikë. Gjatë 25 viteve të fundit, media shtypi ka raportuar se ju Zoti Hoti dhe Femi Kryeziu keni qënë tri personat që keni arrestuar Zotin Desku dhe Kastrati, kështu? Shumë media kanë raportu për arrestim timin, ne i kemi arrestu, nuk është e vërtetë. Edhe në deklaratën e parë që e kom lanë, në intervistën e parë, edhe në të dytën, ju kom thonë, ju lutëm, mos e përmendeni fjallën arrestim, se nuk është e vërtetë. Yes, but my point is that... Jo, unë duat të dalë këtu. Ja këne thënë dhe prokurorisja vë në kaluar. Në shënim përgatitor numër 1, paragrafi 19, keni thënë se këto pretendimet në media më kanë na kanë njollosur në të treve, kështu? Let's turn to what tani të flasim për ato që ju dini vërtet rreth këtij rasti. Prokurorisë këtu i keni thënë që thjesht ishe duke qëndruar në rrugë me dy ushtarë të tjerë të brigatës, me Skënder Hotin dhe me Femi Kryeziun, kur më bërriti një vetur. Kështu ka qenë? A mund të përsëriti si ka qenë? If you just... I want to... Jo, nuk është nevoja. Të marim hap pas hapi bashk, që të jemi ne të qartë. Je në rrugë, ti je duke qëndruar në rrugë me Skënder Hotin dhe Femi Kryeziun. Thjesht rastësisht aty më rrin një veturë, kështu? And... Po prap, thjesht rastësisht ju këtë veturën e njohët dhe si pas jush kjo veturë ishte e shtabit të përgjithshëm të UÇK-së, kështu? Po, kishte amblem ato që kë. Yes, but Kayla... Po, por amblemat e UÇK-së nuk shkruajnë shtabi përgjithshëm, apo jo? Tani pyetja e parë që kam unë është kjo. Nëse në veturë ishte një amblem UÇK, nga e dijeti që vetura ishte shtabit përgjithshëm? Personat që dulën nga vetura ishin dy ushtarë. Edhe neve na pan duke biseduar aty. Ishmi unë, Skënder Hoti dhe femija dhe disa ushtarë. Në thanë, kemi ardhur dy shokë t'i marmi, dy njerës t'i marmi këtu, janë në këtë shtepien e OSB-s këtu. Ne nuk e kemi ditë për kënë është fjala. Nga ne, shkoj Fehmiu, ishte ma i ri, trokitin e dere dhe i thiri. Kur dulin ata i pom, kush janë? Hold on. Një sekundë këtu. Nalojmë këtu. Flasim e për veturën. A pajtohojni me mua që në veturë nuk kishte as një mishkrim shtab i përgjithshëm? Okay. So, you don't... Pra, kur e pe veturën, ti nuk e dije që vinde nga shtabi përgjithshëm. Por, këta dy ushtarët që ti nuk e dije kush ishin, a nuk e dije kush ishin këta ushtarët, apo jo? As, sot e kësaj dite, nuk e di kush janë, apo jo? Ushtarët nuk t'u prezentua me emër, apo jo? Dy njerëz janë këtu, ne të mëndu që janë njerëzit e tyre. Yes, but... Po. Po, unë do të kuptoj një që. Ata nuk u prezentuan.
erdhën dhe thanë që do marrim dy njerëz. Ti nga e di që ishin në shtab i përgjithshëm. Për një bisedë që të bisedonim me ta. Nuk e di çfarë do të bisedonim. Ne mendojm që janë njerëzit e tyre që i kanë pru këtu dhe po i marrin prapë. That's not my question. My... Po, nuk e kisha këtu pyetjen. Unë pyetjen kam kështu. Nga e dini ju që këta dy ushtarë të thjesht ishin nga shtabi përgjithshëm? Nga e dini ju këtë? Po, ne në u prezentu në ashtu. Okay. Now, you went on to tell the SPO... Ju i keni thënë prokuroris këtu që ata nuk ishin antarë të shtabi të përgjithshëm. Po që ishin thjesht ushtar të shtabit të përgjithshëm. Dhe unë po ju pyes, nga e dini ju që nuk ishin ata antarë të shtabit të përgjithshëm? Jo, nuk e kuptoj çka je të më thonë. Well, mirë. Nga e dieti që nuk ishin, për shumë, ku e dieti që nuk ishin komandanti përgjithshëm u që kësë ata? Dhe me thënë, unë po përpiqem të më këtë, ku e diti çfarë pozite kishin ata në ÇK? Prokuroris i ke thënë ishin ushtarë të thjesht. Nga e di ti, Mishetiç, më jepni lutem referencën. Jo, këtë ja keni thënë prokuroris speciale, ishte gabimi im. E keni thënë në deklaratën e 2016-ës. Numri është P01666, faqa 3. And this is, I'll read it out to you. Po, a lexoj. Këtë ke thënë në 2016-ën, ky person tha nga vetura, ku hyri Ceni dhe Jakupi, se Ceni dhe Jakupi do të jepni një deklarat për takimin me zyrtarët e SBA-s. Këta persona nuk ishin persona publik, antarë të shtabit të përgjithshëm, po këta ishin ushtarë të thjesht. Yes, and my question... Po, dhe unë po pyes tani kështu. Nga e diti që nuk ishin antarë të shtabit të përgjithshëm ata, por që ishin ushtarë të thjeshtë. Nga e di ti këtë gjë? Si mas ne aty për aty nuk më ishim i të shishim në të ta asgjën, përveç uniformës që e kishin. Si ushtarë të ushtërisë shqiptare. And what kind of distinctive sign... Qëfar shenjë dalluese duhet kishte një antar i shtabit të përgjithshëm sipas jush? Çfarë ti pari ndryshe? Kur fashaja e dalluese nuk ka qenë vetëm prezantimi i tyre. Okay. And they didn't ask... Ata nuk ju pyetën për emrat ju apo jo? We have... Do me thënë. Vinë disa persona që ju nuk e njihni, as ata nuk ju njohin ju. Kështu? And then these two... Këta dy persona, dhe kjo gjitha ka ndodhur në mënyrë rastësore, thjesht ata rastisën aty kur qëndrohet në rrugë, apo jo? As që kemi ditë ku shumë brena aty, as kush do të dalë kur t'i thirëmi ne, vetëm kur i kemi pa që i duelen, Ceni dhe Jakupi. Well, you... Ti ke thënë që ata në fakt pyetën një nga ju të tre, i kërkuan, pra, ata i kërkuan njërit prej jush, ju të treve, që të shkonte brenda aty tek zyra dhe të thriste dy persona që ishin tek zyra amerikane. Kështu ka qenë? Let me read what you said. Po lexoj çfarë keni thënë prokurorisë këtu. Kë ka numrin P01667. Ata thanë, mu drejtuan mua, dhe më thanë, o zëtni, a është të mundur shkosh të rrasësh dy persona. Ne shkuam te dera, shkuam afër derës dhe femiu që ishte më i ri se ne trokiti në derë dhe tha, a është mundshme se po ju kërkojnë këta dy ushtarët? Okay.
And then you say, Më pas ke thënë kështu. Si përfundim, Zoti Desku dhe Zoti Kastrati dolën nga ajo zyra ku ishin, kështu? You personally Ti e njihje personalisht Cen Deskun dhe Jakub Kastratin që nga më përpara, kështu? Yes, they were well known. Po, ishin persona të njohur në zonë apo jo? Well, they were teachers as you... Ishin arsimtar apo jo? And they were leaders in Dhe ishin drejtues së degës së LDK-s atje apo jo? Këdi. Vetëm si antar të LDK-s. And you said you explained. Ti ke thënë që ja shpjegove Cendesku dhe Jakub Kastratit se po kërkonin dy ushtar për një konsultim, për një bisedë, kështu? Ne kemi biseduar me ta aty. Well, let me read. Po të lexoj. Çfarë ke thënë prokuroris? Është dokumenti me numër P1667. Pika 2. Faqja 5 në fillim të rreshtë 23. Ke thënë kështu, po. Dhe ne ju thamë atyre se po ju thrasin këta dy ushtarët që shkoni për një bisedim. Pasi hynë në vetur, unë dëgjova që pasi hynë në vetur, unë pash një vetur tjetër që u afrua aty dhe të dyja veturat shkuan drejt Maralit në drejtim të Bagarushës. Pra, a ju thete atyre që shiko po ju thrasin dy ushtarë për një bashkëbisedim? Po i tash se nuk po më kujtohet detalisht, po nuk kemi bisedu. Po edhe tu kisha thënë që për ju thrasin që ta dy ushtarë nuk ka qenë asgjë e keqe, asgjë e mundimshme, se unë i njefsha ata. Edhe ne të mendu që po shkojnë për ndonjë bisedë kështu normale. Okay. Në 2016-ën, të deklarata që gjetën për specialin e Kosovës, ke thënë që një prej dy këtyre personave që ishte me vetur, të tha që ceni edhe Jakupi duhet të vinë të japë një deklarat për takimin që kam pasur me zyrtarët e SBA-së Amerikanë, kështu? I për atë deklarat ashtu, mirë po ata s'kan përmen emna, as Cenin, as Jakupin, këta dy ushtarët. Vetëm kanë thënë dy persona, po i kërkuajmë këtu jo në mrena. Kur kanë dalë ata, i kemi pa kush janë. Well, let me tell you, let me read to you what you told the... Do të lexoj çfarë ke thënë prokurorisë së Kosovës. Është dokumenti me numër P01666, faqja 3. Ju that kështu. Ky personi nga tha nga vetura se Ceni dhe Jakupi duhet t'i japin një deklaratë për takimin që kanë pasur me zyrtarët amerikan. Ai personi nga vetura ta tha këtu. So that part of your statement. Do të thonë kjo pjesë e deklaratës është e pasaktë. Pasi hynë në vetur, Ceni dhe Jakupi, hipë këta dy ushtarët në vetur? Are you able to describe the... A mund e përshkruani si dukeshin fizikisht, çfarë pamje fizike kishin këta dy ushtar? Unë atëherë kam qenë 40 vjeçar, ashtu si unë më duket kam qenë, qatë mosh. Edhe së më kujtohen për momentin, çfarë moshe kanë qenë atëherë, a kanë qenë matëria matë vjetëra, së më përcaktohëm në kërkët. Now. You thoni?
Ju keni thënë që në atë moment erdhi një vetur tjetër. Kështu? And you said you didn't recognize. Dhe ke thënë që nuk e njohur asnjë prej personave që ishte në veturën e dytë. Kështu? And you also when asked. Kur ka bërë pyetje prokurori të flisje për veturën, ke thënë ishte një veturë civile, ishte Mercedes Ascona, nuk më kujtohet, kështu? Kujtohet, çfarë ka qenë? Now you told the S kemi thënë prokurorisë së Kosovës në provën materiale P01666 në faqen 4. Ke thënë pas veturës ku ishte Ceni dhe Jakupi, po voziste një veturë tjetër për të shkuar në fshatin Dragobil. Më falni, në fshatin Dragobil. Unë nuk e di apo ndiqte veturën e parë apo thjesht rastisi që të kishte rrugën andej. A të kujtohet? Nuk e dija a kanë qenë bashkë ato dy vetura, a kjo e dyta ka qenë vetur të shku rrugës vetë, në punën e vetë. Nuk e di që kanë qenë së bashku. Okay, so your test. Pra, ju po thoni që nuk e dini nëse vetura e dytë kishte lidhje me Cendesun dhe Jakup Kastratin, kështu? Now you told the SPO. Prokuroris i keni thënë që nuk e keni parë Jakup Kastratin, nuk e keni parë Hashim Thaçin ditën që Cendesku dhe Jakup Kastrati hynë në veturë, kështu? Ka qenë, nuk e kom pa, edhe si ishte. You were also asked by the S. Ju ka pyetur prokuroria në provën P01667.2 faqja 10. Pra ju ka bërë këtë pyetje në atë momente. Në atë momente a kishit parë ndonjëherë Hashim Thaçin? Atë paktën a e njihnit me fytyrë a me pseudonim dhe ju jeni përgjigjur jo vetëm pas luftës i kam mësuar. Kështu? Now you told. E keni thënë prokurorisë se dy ditë pasi u largua Cendesku dhe Jakup Kastrati, ty të tha se ata ishin arrestuar, kështu? Po. And this information was being. Ky informacion ishte në formën e fashëthemeve mes njerëzve? Do you recall who's. Po më konkretisht, a të kujtohet, kush të informoj të se ishin arrestuar ata? Di, kush po në patënar të shpia familjar të tyne. Okay. Now, ju keni qënë dëshmitar për faktin që tyre ju kërkua të dilni nga ndërtesa së të bëjes dhe të hynin të vetura. Dhe këta u a kërkuan dy persona. Pas i filluan bisedimet, brenda këtyre, pas i filluan këto fjalët, brenda dy ditësh, pas i ishin arrestuar ta, ti raportove komandantit të Enver Hoxhi, se ti dhe dy antarë të njësisë Enver Hoxhit kishit qenë aty të pranishëm, kur Jakup Kastratin dhe Cendesku i kishin futur në një vetur dy ushtar nga shtabi përgjithshëm? Unë e kom bisedu që i kanë marrë dy persona, edhe mas i kanë dalë e pam që janë Jakupi edhe Ceni. A për që fa i kanë marrë nuk di. Nuk dija. S'kisha informacione. Who did you tell that to? Ku ja ke treguar ti? Për shokëve të mi, shokëve, që ishma me ta, zbashku.
Okay. Did you tell it? Po e ndërhotit, a ja the? Shumë vënë kum po se isha me Sejdi Paçarizin tani une, me komandantin e policisë, ma shpesh risha. So you told Sejdi... Do me thënë ja ke treguar Sejdi Paçarizit, kështu? Isni... Po isni kilajt, ja the? Shumë vënë jëmë pas taku me isni kilajt. Po dhe aja kon o informu për këtë punë, për këtë rast. By whom? Nga kush? Nga njerëzit, nga ushtarët, nga civilit, u bisedohke që Ceni dhe Jakupi u morën në pyetje. And how do you know that? Po nga e diti që u informuaj? Nuk ka pas person që se ka pas dit për marrjen e tyne. Would Gani Krasni... Po Gani Krasni që ja ka dit? Besoj që ja ka dit, po nuk e di. Masi si jom taku me te. Okay. So you didn't tell him? Ti vet nuk ja tregove. And you told the SPO that you... Prokuroris i ke thënë që ti vetë nuk e ke ditur ku i kanë mbajtur ata ndaluar. And you told the SPO... Po ashtu, i ke thënë prokuroris se nuk ke dinit vendodhjen e tyre. Dhe çdo gjë që ke mësuar ti për ndalimin e tyre, është diçka që e ke lexuar ose ke mësuar më vonë, kështu? Now, you were, as you said... Si kurse vetë that, erdhi të takoj familja e Cendeskut, kështu? Ti i takove personalisht ata? And did you tell them? Atyre ju the të njëjtën gjë që po na thuan e këtu, që thjesht ishte në jetë një mëroj, të mbarojnë fjalinë, ju lutem. Pra, do me thënë, ti atyre ju the të njëjtën gjë që na thënë e këtu. And you never... Ti vet, nuk e par as njëherë ndo një urdër me shkrim nga shtabi i përgjithshëm për arrestimin e Cendesku dhe Jakub Kastratit, apo jo? And is it correct that you... Ashtë e vërtet që as njëherë nuk e ke treguar familjes së Cendesku një urdhër me shkrim nga shtabi përgjithshëm për arrestimin e tyre? Now, you were present when Send... Ju keni qenë pranishëm kur janë gjëruar të dy Cendesku dhe Jakub Krestrati, më falni, apo? Po, kom qenë prezent. And you weren't there in any official capacity, you said you just happened to be there, correct? Nuk është se keni pas në një kapacitet, nuk keni qenë në një cilësi zyrtare, apo e kur ka ndodhur kjo, dëshmitar? Let me just clarify this. Pasërojmë pak të çështje. Në seancën përgatitore me ZPS-n për para një jave, në provën P0168, paragrafin 19, ju thoni si më poshtë, nuk keni qenë prezant në asnjë cilësi zyrtare kur Kastrati dhe Desku janë liruar. Thjesht rastisi që të ishit në Dragobil dhe të dëgjove që ata u liruan. Dhe ti shkove për të parë që ata ishin liruar. A është e saktë kjo, dëshmitar? And you yourself were... Ju vet ishit i stacionuar në Dragobil në kohën kur keni qenë me policinë shtarake, apo jo, dëshmitar? And you were shown a video by the SPO. Zë pësoj e ka të reguar një video gjatë intervistës,
pra video të lirimit të tyre. Dhe në sekundën e 36 të videos, ZPS-u ka treguar imazhet të ndërtesës në Dragobil pas personave të liruar. A ju kujtohet ta keni parë këtë video, dëshmitar? Sorry, let me just clarify. I'm talking. Tja sqaroj. E kam fjalën për intervistën që keni dhënë ZPS-s. Do you recall being shown a video? A ju kujtohet që ju kanë treguar një video gjatë intervistës me prokurorin? Being asked questions about. A ju kujtohet që ju bën pyetje lidhur me një ndërtesë të caktuar në atë video? Ju kujtohet këtë, dëshmitar? This is at in your SPO interview. Kjo jepet në intervistën që keni pas me ZPS-n në provën P01667.2, në faqet 18-22. Pyetja që bëhet juve është kjo. A e njihni ndërtesën që është pas tyre? Dhe ti përgjigjesh, po, kjo është në Dragobil. Pyetja. A dini ndonjë tjetër lidhur me këtë ndërtesë? A është përdorur ajo nga OÇK-ja? Dhe përgjigja që ju jepni është jo. A është saktë kjo? Okay. Në rregu. A jeni në dieni që Jakub Kastrati në vitin 2016, në deklaratën që i ka thënë hetuesve lokal në Prishtinë, ka thënë që ju keni qenë një ndër personat të përfshirë në arrestimin e tij? Okay. Okay. Në rregu. Jakub Kastrati thot që, ose i kujtohet që ti i ke thënë ati që ke pas urdra për të arrestuar atë dhe i ke thënë që duhet që të zbatohet urdra. A është e sa kjo, dëshmitar? Now, you were asked by the SPO. Gjatë intervistës, ZPS-u ju ka pyetur. Si më poshtë, në kohën kur Cendesco dhe Jakub Kastrati u morën në vetur, që nuk e dini se për çfarë arsye janë marrë ata. A është saktë kjo? Say, and po më pas ju thone, dhe përsëri këtë thoni në provën P01667.2, faqe 11-37-12 deri në. Okay. Now. Në rregull. Tani do të kthejmë pyetjes që ju bëra pak më herët. I keni thënë ZPS-s duke ju referuar zotit Desko te Kastratit që ata janë marrë si njerëz të RDK-s. Pyetja ime për ju është kjo. Pse keni thënë këtë, dëshmitar? Kanë qenë antarë të LDK-s, por për që kanë qenë antarë të LDK-s, nuk janë marrë. Po unë e komendu që janë marrë si arsimtar që të bisedohet me ta. Well, how do you know why they were... Nga e dini ju se si janë marrë ata? Momentin që janë marrë, prej momentit që janë marrë, qatë herë di. Jo ma heret, as ma van. Well, in terms of a motive... Sa e takon arsyes pse, ose motivit të marrjes së tyre, nga e dini se pse janë marrë, sepse i keni thënë se pësës që ata janë marrë si njerës të LDK-s, ndërkohë që sot po thua që janë marrë si mësues. Nga e dini ju se cila ka qenë arsye ose motivimi për t'i marrë ata nga persona që i kanë marrë, sigurisht. Nuk e di këtë punë, nuk e di pse janë marrë. Okay. Edhe në rregull. Pyen se janë marrë. Do you know if a
A dirin qoftë se Desku dhe Kastrati kanë pasur në i marrëdhënie armiqësore me Gani Krasniqin në tetor të 98-ës? Now, you've said that... Keni thënë që i keni njohur të dy, Isnik Kilaj dhe Gani Krasniqin për parë se sa të kyçeshin në UÇK. A është saktë kjo? You've said to the... I keni thënë ZPS-s në pjesën 1, faqja 14 të intervistës me ZPS-n, që ai ka qenë një njeri me shumë autoritet, me shumë kompetencë, duke ju referuar Gani Krasniqit. A është saktë kjo, dëshmitar? You told the SPO... I keni thënë ZPS-s se e dini që Isnik Kilaj dhe Gani Krasniqi ishin në të njëjtin shtab. A është saktë kjo? Three of you that were... Ju të tre, që keni qenë të pranishëm, ditën kur ata u futën atë vetur, do më thënë ti, Femi Kryezia dhe Skender Hoti, keni qenë pjesëtar të një siti të lumi që drejtohej nga Isnik Kilaj dhe Gani Krasniqi, kështu? Now, am I correct? A kam të drejtë, jam i saktë, dhe besoj që këtë e keni thënë dhe sot më herët pra ditë, që Isnik Kilaj dhe Gani Krasniqi kanë qenë antarë të dekës LDK-s në Malishev. Është saktë kjo? And as you've testified... Si kurse dëshmuat, si sot, po dhe si kurse e keni thënë se pësës për parë një javë, ti ke qënë themeluesi i LDK-s në një dek të LDK-s në Laska Drenos. Po. And just to be clear, për të qenë të qartë, ti ke qenë themeluesi i LDK-s në Vlaska Drenovs. Kështu dëshmitar? Founder. Si themeluesi i LDK-s në Vlaska Drenovs. A ke qenë në DNI të një asamblei ose një mbledhje të jashtëzakonshme të LDK-s në Malishev në vitin 1998? Nuk di për këtë. So you were not aware. Nuk e një qenë në tjeni që brenda komunës së Malishevës në shkur të 98-ës ka pasur një asamblet të jashtëzakonshme të LDK-s të mbledhur ku Gani Krasniqi dhe Isnik Kilaj kanë qenë pjesëtar të një përpjekje të LDK-s për ta hequr Ibrahim Rugovën si drejtuesin në LDK-s? Që thash po e ndëgjoj. And so you're are you aware that Gani Krasniqi? A jeni ndjeni që Gani Krasniqi dhe Isnik Kilaj janë shkëput nga LDK-ja rreth ose në mars të 98-s, thuajse në të njëjtën kohë kur jeni shkëput dhe juve nga LDK-ja. A jeni ndjeni të kësaj? Nuk më kujtohet. Were you aware, however, that... A jeni ndjeni që ata janë larguar nga LDK-ja dikur, ndo të një kotë saktuar nga pravera në 98-ës dëshmitar? Were you aware? A jeni ndjeni që Gani Krasniqi dhe Isni Kilaj pasi u larguar nga LDK-ja u përpoqën që të mbyllin zyrën ose degën në LDK-s në Malishev? Nuk e di. Were you aware that... A jeni ndjeni që Gani Krasniqi dhe Isnik Kilaj kanë pasur mëri personale me personat që kanë mbetur në dekën e LDK-s në Malishev, përfshirë këtu se Ndeskun dhe Jakub Krastrati. Paç të ndëruar gjykatës, avokati nuk ka dhënë bazë në kësaj pyetje. Në qoftë se nuk ka bazë, nuk duhet të bëhet pyetje. Gjykatësi kundërshtoi kundërshtimi i prokurorit, mund t'i përgjigjë pyetjet të dëshmitarit. Doni t'ja bëj edhe një herë pyetjen apo e mbani mend? Toj. Yes. Are you aware? A jeni në dieni që Gani Krasniqi dhe Isnik Kilaj kanë pasur një mëri personale
lidhur me personat që kanë vazhduar që të mbesin brenda degës së LDK-s në Malishev për Shirtullet Sendeskun dhe Jakub Kastratin. A e dini këtë gjë? Ska nuk pas më rinë nga askush. Are you aware? A jeni ndjeni që Sendesku dhe Jakub Kastrati kanë dhënë mbështetjen e tyre politike për Fatmir Limajn si komandant i njësisë çeliku në atë kohë. Prokurori, ndërruar gjykatës, kundërshtojmë, nuk ka themel pyetja, nuk mund të bëhet një pyetje që nuk ka themel. Gjykatësi rrëzohet kundërshtimi, ju lutem mund të vazhdoni të përgjigjeni në pyetjes së dëshmitar. Misëti, shkam edhe referencën e transkriptit, po ja bëjtë njërë pyetje në dëshmitar. A jeni në djeni që Sendesku dhe Jakub Krasniqi kanë dhënë mbështetjen e tyre për Fatmir Limajn si komandant i njësisë çeliku në atë kohë. Okay. Now you recall that a ju kujtohet që Sendesku dhe Jakub Kastrati mendohej që të jep një deklaratë sa i takon takimin të tyre me zyrtarët e Kombeve të Bashkuara në atë kohë. Ja u bërë një herë këto pyetje. A ju tha personi në veturë që ata kishin ardhur për të marrë Sendeskun dhe Jakub Kastratin për të marrë në pyetje sa i takon takimit me zyrtarët e Kombeve të Bashkuara. Alagendrat në rrugë gjykatës ka një gabim në transkript në faqen 47-19, duhet Jakub Krasniqi aty, por në fakt duhet jetë Jakub Kastrati. Gjykatësi të korrigjohet. Did the person in the car? Personi në vetur, ushtari që ishte aty në vetur, atë ka thënë ty që ata kishin ardhur për të marrë Sendeskun dhe Jakub Kastratin për të bërë pyetje sa i takon takimi që ata kishin pasur me zyrtarët e Shteteve Bashkuara. The arrest of Desku. Arrestimi i Desku dhe Kastratit brënda rajonit Malishevës. A një losi reputacionin në tyre kjo gjë, të më të arrestimit tyre në të ko? Disë themë në pratë. Zdo arrestim një losë personin. Po, më varet që shë kanë marë ata. Yes, but you've testified that there was. Keni dhënë dëshmi që ka pasur shumë diskutim, ka flitur, është folur shumë lidhur me këtë përfshirë tuaj dhe veten tuaj. Domethënë, ka pasur goxha biseda sa i takon ndalimit në momentin kur ata janë arrestuar. Domethënë, a ka qenë kjo pjesë e bisedës sepse janë ndryshuar si bashkëpunëtor këta persona? Pa, nuk më i të di unë, s'ka kanë biseduar njerëzit. Se në prezencën time nuk kanë folë ata. Okay. Witness, I'm going to just add. Dëshmitar, do ju kërkoj të jep një komente tuaj personale lidhur me këtë. Në qovë se dikush do thoshte që ti, Skënder Hoti dhe Femi Kryeziu, ka qënë person që kanë arrestuar Sendeskun dhe Jakub Kastratin, me urdër nga e prorë tuaj në njësit lume dhe që ju tani po përpiqeni që të mbroni shokët tuaj duke sa juar një histori që kanë qënë dy ushtar anonim nga shtabi përgjithshëm që kanë marrë ata dhe që ti e qënë i vetëmi dëshmitar, si do komentoni një situatë tjilë, që do thonit ju në të skenar? Ma thua dhe një herë, ma shkurt, se shumë gjatë ishte. Okay. I'm going to put a proposition to you. Në rregull. Unë do të bëj një parashtrim
do më thënë do ju them diçka dhe pastaj duhet komentoni këtë që po them unë. Në qoftë të se, do sugjerohej që në fakt ti, Skënder Hoti dhe Femi Kreziu i kanë arrestuar Sendiskun dhe Kastratin, mbështetur në urdhat e provave tuaj në njësitin lume. Ti që do thoja për këtë gjë? Të njësitit lume, kjo ka qenë rast si inderum, që në ka ndodhë neve, e rastit ishte. And if it were to be suggested... Në qoftë të se, thuhet ose sugjerohet që ti tani pothuaj që kanë qenë dy ushtarë anonim ata që kanë marrë dy persona dhe që ti ke qenë personi vetëm që ke parë me sy tuaj, po dhe të thuaj që kjo nuk është e vërtetë, dhe është një përpjekje për të fshehur përfshirjen tuaj dhe përfshirjen e prorëve të tjerë të njësit të lume. Çfarë kishit për të thënë ju për këtë sugjerim? Cili do ishte qëndrimi juaj lidhur me këtë? Pas përfshirje të prorëve lumi, asë njerit, nuk ka pas përfshirje në arrestimin e tyne të policijës ushtarake, me sa di une, vetëm momenti jonë që imi takur asisht aty, edhe i kemi ftu ata që pi u thirrin dy persona. Kjo ka qenë e tëra. Understood. Thank you. E kuptoj. Faleminderit, të shmetar, nuk kam pyetje tjera për ju. I have no questions for this witness, Your Honor. Thank you. Zotë Dixon, nuk kam pyetje për këtë dëshmitar. Faleminderit ndërruar gjykatës. Gjykatës, faleminderit Zotë Dixon. Zotë Roberts, nuk kam pyetje për këtë dëshmitar. Zonja Alagera, nuk kam pyetje për dëshmitarin. Gjykatësi, në rregull, do bëjmë pushimin tani dhe do rifillojmë përsëri në orën 11. Fillojmë me pyetjet tuaja në orën 11. Dëshmitar, do bëjmë një pushim prej 30 minutash tani. Do i kërkoj të mos frisni të maskën lidhur me dëshminë tuaj dhe tani mund të dilni nga sala e gjyqit në shoqërinë asistentes.